Ndërkohë në Tiranë vazhdon jeta normale si për vendalinjtë ashtu dhe për jabanxhinjtë. Këtë jetë dëshirojmë edhe për dy vajza të cilat kanë marrë me qira shtëpinë e tironsit klasik Ramadan Kafsha! Qare kra boba ki mos na lat na i bisht sinare nëse na dugjët shpinë mër të mur zjarrfiksin mër Qe keni mër. Jo bre xhaçka, po ka dal miu na. Kaq ishte miu na ndihmo të lutem xhaçka. Qare? Miu, miu, miu pëqamu, nasa njëri i madh ishte. Aha miu. E. Shnet. Prite çik, prite çik. Po prite xhaçka. Prite çik. Prite, prite, ndihmo të lutem. Se vajte me druajm qira gjiune, i këm ka shpia jote, e. Po do shkosh ti me të droke shpiti, rri aty te po droke shpiti. O që i lash paret e qiras në skedina se i kisha përzon, për hir i kisha përzon. Alo, policia, jemi dy studentka, kemi erdhur tani në Tiranë, po na ka dalë një mi te shpia e Ramadan Kafshës. Do na vini të na ndihmoni një çik? Ha, qire thot policia? Eme. Ta thonë s'kanë ligj për minjtë, bre. Normal, tu s'ka, s'ka ligj për rob, do ketë ligj për minjtë. Po më patos me vje policia më patose? Vjere, si s'vje? Po patosi, kaq është, vjen kë policia, s'ka nevojë për makinë. Vje më kome? Po. O e modhe fare me! Si s'u martova në Patos kisha shku Kollovar për zotin, se aty i udh, i udh makinës karburant kur martohesh, e në masnej kur del në pension e mush prap serbatorin. Çudesh më gjeta Tiranë. Miu, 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 miu. A me se lat nam, me lat nam, për iknim shpi gjithë të goca, se po thot, ma halla ma se një që po i bëra më doni, ec e drejt se na fëlliqet, ec. Piti çik e piti çik, si ka mundësi që kam i Tiranë për shembull, e? Se unë, para se të visha këtu, për zotin, shikojsha për Tiranën dokumentar, Explore Channel, Tirana është e bukur, E bukur është Tirana. Ka ashtu, Tirana kam i, biles, mua më thanë këtë zgjidh, Tiranën apo Bora Borën, zgjodh Tiranën, këtu kam i për shembull. Oh, A më duket se na i udhin këto socialistët më dun me destabilizu tironsit me. E din që jena demokrat prani. Masnej, e në parlamenti që u bo i ri ka minj mrena më. E në kryeministria ka minj. E në Titaniku që ishte në oqean kishte mi mrena. Mos bë kështu nashti. Po mirë bre, si ka mundësi që ka shpia jote kur është shpi muze mi brenda? Shembull. Ha bre. E. Ha. E. Se me ju ani nuk paskeni mi juve ani Jo. ke jeni? Oh. Jo re, që do mirë, unë se kam qef fare me ju për shembull. Jo, jo, as në Korçë nuk ka mi. Ne ande jemi të pastër, ne O, jemi nuk paska nikoqirë. mi në Korçë në Patos, pa ka e dini ju fjalën mi atyre, ka e mësot ju, me që s'paska, qyre i qeka kjo Korça, që jeni ju? Jemi nikoqirë ne, nuk mbajmë mi. e, Jo, Qa jo. ishte ky llafi me? Qyre jeni ju me? Qyre? Nikoqirë. Duket ka emri. E qa do me thonë ti, që ju më Korçë jeni të pastër, në Tiron nuk Po, jena të jemi, pastër, e? jemi, O, jemi. po më trego këtë mu Korçën. E. Trego histori me mi unë në ty më Korçën? pa, Një një ha, gjoj ku, ha, i thot ha, gaçka taçkës. Ha. O si që që jota ime? I thot, Jo, mi, jo, jo. Ai ka mackë me ka një mackë të vogël. se ka moc gjaja jote? Po. Po për qa e ma, po për zbukurim ke bëfeja? Ha? Një gjoe këtë historin, i thot gaçka taçkës. E. Më ka dal miu më shpi, i thot qiri të bëj. I thot taçka në shi, meri qik mish, veje ke qarku, e në ha miu në bjemren. Qarë thot imre, i thot, e i të kisha mishun në asha vecja, veshe miu. Prit, pa mirë me i thot, vej qik kaçkavall me ja. Të kisha kaçkavallu në asha vete nuk jepshe miut. A e mos bo kshu, i tha vej qik buk thekma, mos bo kshu. O të kisha bukun në asha vetës, ja veshe miut. Po hapi me derën miut, i tha i se ka për të nordë mren me ja. Po, po, mo, po. Shu që miu mund të na ketë ardhë prej Korçe neve, mure vesh Po, ti. mo, po, po. Po më tregoke. Për zotin, mu të kesh drejti që që më da. E di pse mi? Se ku po vishim rrugës ne? Të thashë ty që për shuru valixha kër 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 kër. E shef, e shef, Mos ka qenë ju brenda me. e shef, pa më tregoke Tironën ti. Po, bre, gjaçkë, Paska në më keq se Korça nëse patosi për... Qa llafos ti me? Qa i llafos? Ajo ishte makinka e depilimit. Bënte gër-gër-gër se ishte shtypur pa dashur. Llafosti, patjetër Fal, ti. për zotin fal ngatrova për shembull. Me hep. Kujt i doli miu ty apo ty? Saj. Tashi, ta sqaroj çik, miu më doli mua. Po njerë, Isha unë duke u la për 7 palë qefe. për qa po lajshe ti? Për 7 palë qefe. Shyqyr që erdhëm Tiranë me u la për 7 palë qefe, se në Patos lash për 7 palë halle. Vetëm ditë shtune, ha? Po piti çik, piti çik. Po lasha unë e po këndoja për qefin tim, se po lasha vetëm dush. Ashtu. Edhe mora sfungjerin. Edhe po fërkoja kurizin duke kënduar. Shh, tu la. Ashtu. Toti, më lëvizi sfungjeri. Pori, Ha? e kucova para unë, e pas sfungjerin, po fërkoja kurizin me miun. Për zotin. Qinë po Pastaj, fërkoshe me miun? Kurizin, a kurizin. Shyqyr që s'pas ke shku në vend tjetër të fërko me miun? E ti a? Ma ti që më, ku të vete mendja, ku të vete? Se si dihet vallaj mund t'ishte në ata rrugë keq miu. Jo, jo. E fërkova unë kurizin, pastaj miu fillon të kucy breakdance. Për zotin, e në fund fare ti si ma beri. Ha. Më shkeli dhe syrin edhe iko. Miu e? E. Pa ti e ke provoku vetë, që të bëj, lao me rroba. Për zotin, Pa mirë me kjo gërthiti në shti për miun, ti për që gërthe, pse u tre me tina? Po jo bre, unë nuk u thira se u tremba. Po për çe? Unë u thira se miu më kishte vajtur te lakrori e po mante lakrorin që më ka dhënë E. mamka. Tash i thash unë, ore ti kush të tha aty që të vesh aty? Ai u kthye, ma bëri njëherë me kokë, kështu edhe iku. E kuptonte bre. Pa kat me më thuj që kuptote miu, më kat më thoni. Në shti ishte Mihali apo Mihalja? Tashi, këtë Mihalin e njohun se ka rënë dëshmor bashkë me ty, po këtë Mihalin se kam dëgjuar. Vallaj, që e them, o Mihali, o Mihalja do këtë qenë. pite pit. Pite çik se nuk futem lart unë tashi. O hiq miu, no, unë s'futem brenda se ka frikë për shembull. Qa bote me si e ke emrin ti me se nga qmene më njau? Piti çik, piti çik, piti çik. Amis Loqina, Ami 20 vjeç, vi nga qyteti bukur Patosit. Tashi, për zotin, kisha dëgju që Tirosit mbaj min, po që i vën dhe emra për shembull. Nuk i kisha dëgjuar, tani po e Si e dëgjoj. kishe emrin ti me si? Mis Zoqina. Si? Zoqina. Dhoqina? Po. E, Qo ky emër më ja, më kush i ve këto emra më? Qo ky, më fal, Dhoqina, po shkurt si të thërrasin ty Dork i thasim bre pse çfarë? Si, si? Dork, dork. Dorkë. Dhorkë. E. Se s'më del trapshi Tiranë që më më jau. Mirë, mirë, mirë. Po ti me si e ke emrin tina? Unë e kam emrin Eftimika. Më fal, nuk pyeta për mbi emrin, veç për emrin. Po jo bre jo, emrin e kam Eftimika. Po të duash më thirr shkurt Efti ose me përkëdheli Mika. e, për shembull. Ja, o korçare, o i çfare, ka do ta mur për çunin, vallaj, më duket gocë e mirë. Ty nuk do të thërras mo Eftimika, ty do ta vej emrin Skedina. Pse? Skedina që mos të të kapi asnjëri! Që do të ky me? Ku dëgjon? Na shti, hikni më shtëpi në mos boni kështu, hec. Jo. Piti çik, piti çik. Ci miu s'futem brenda, unë kam shumë frikë A për mos shembull. bo kështu për i gjo E, që hyje del, ma mos bo kështu për i gjo që hyje del, ha? Tashi, flasim hapur, unë nuk e kam problem se hyn edhe del. Unë e kam hall mos e bën rruga i për shembull. E. E. Hikni më, hikni më se mur Selvie nuna më celular, hik. Ikim. Mi, Hikni, famderi. hec. Famderi. O Selvie, Ec. Qoj mesazh Mihalit, Mihales aty në mive, mos hyn më pa troket më ja, se u të narron gocat, ha? Ha me, ha, ha, thuj më, që të bëjmë në shti? shti? Mund mi të marr. Mu të Ha, mund mi të Më marr. rregullini me. Edhe min. Qa ka me ja? A krepi? A krepje! Lene mi se kena fat në shpis, mos na i nordhi, mos na i frisni, o, lemi a krepje!